Dhe jemi rikthyer për të vazhduar tani edhe me bisedën në studio me të ftuarën e parë që kam në poligonin e vjetër në Shkup. Është organizuar Turning Show me vetura ku pjesë e këtij edicioni ka qenë edhe femra e parë driftere Aisha Avdije, e cila ka dhuruar spektakël me veturat e saj, me BMW-n e saj dhe me veturën amerikane që e ka shumë për zemër. Unë Aisha sot e kam të ftuar për herë të parë në studion ton për të folur për këtë eksperiencë, por edhe në përgjithësi për pasionin e saj për veturat e shpejta dhe për karrierën e saj tani më disa vjeçare në këtë fushë të sportit. Përshëndetje Aisha dhe mirë se më erdhe. Përshëndetje Aida, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi që të kem përballë. Po ashtu edhe unë. Një vajzë kaq guximtare, ëh? Po, mendoj. Atëherë, le të flasim pak fillimisht për këtë organizim, meqense dy ditë ka që na ndaj nga ky organizim, domethënë që është realizuar para dy ditëve në poligonin e Shkupit, por që pastaj do fokusohemi në këtë pasion tëndin të veçantë që ketë, që jo çdo femër mund ta ketë, besoj. Na jemi një klub Chair Tuning Team. Domethënë organizimet i bëjmë gjithmonë edhe jashtë vendit, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. I kemi kategoritë ndame, në çdo herë që marrmi pjesë nëpër evente, i merr çmim secili për kategorinë e vet. Domethënë American style, German style, janë të ndara. Dhe ti se cila kategori e ke gjetë vetën? Unë jam tash jam në kategorinë amerikane. Domethënë me atë veturën që e ke për zemër, a? Po. Që e thua çdo herë. E kam prit 5 vite dhe më në fund më realizua. Po, tani po mundona me modifiku diçka pak ma, mu duk edhe diçka ma interesant. Okej, le të fokusohemi tek këto gara që vetëm po i shohim në prapavin ton pamjet që janë organizuar këtë Turning Show. Si u mbajt, si u realizua dhe cila është hera që po organizohet një gjë e tillë në qytetin e Shkupit? Kjo është hera e katërt prej klubit ton, do më thonë është mbajt, gjdo vit mbajt në kalane Shkupit në poligon. Si cili klub e bën organizimin e vetë, Shtip, Prilep, më dhe ka pasën shtetet tjera. Po. Edhe ju një prezentuar si klubi Qajirit. Dhe si ka luat, si u mirë pritën? Shumë mirë, edhe pse ishte era parë për mu që u paraqita si drifterja e parë shqiptare. Kam bështetër në djemëve gjithmonë Qajirit, Shkupin për gjithësi, Tetova, Gostivare, jemi një grup, nuk e di, kur bashkohemi, nuk kam dallim që jam femër ose përgjithësi e kanë respektin maksimum. Faleminderit gjithëve. Je femra e parë në fakt shqiptare diftere në vendin tonë. Cila është ajo ndjesia dhe çfarë të përmbush në këtë aspekt kur e din që vetëm ti je? Me thonë drejtën, për mu nuk është diçka shumë e çuditshme, ndoshta pse e kam pasion. Normal e kam profesionin, jetën e përditshme, punoj për kompaninë Alpres Zvicrane. Këto e kam një farë loj pasioni që e kom prit me vjetë, në fakt nuk e kom prit, po tash më ka rrava me hynë këtë pjesë sportit, përshkak se normal tash të jeta i ka ato deri sa kom rrit dikun me financiarisht dhe fëmija deri sa më kanë rritë se i kam 2 djemë. Në në dy djemë. Ta shë ku pa vetë vetën të gaqë me fillu për këtë drejtim. Oke, me cilën veturë prezentove në këtë event show? Unë e kam kërë Amerikan The Challenger. Është t'i shka unikat për mu. E cila e kam rënë si fëmija. Kujdes në shumë për ta. Është kjo ose jo? Po, kjo është. Oke. Shumë i veçantë. Kam edhe BMW E36, e cila është vetëm për drift. Dhe me cilin... është e modifikume për atë pjesën e digave të gomave. Që ndje i vetin haj. Po, dhe me thonë, kishe dhuruar spektakl me djekjen e gomave, i pamë disa pamje, nuk e di tani nëse janë gati që t'i shojmë edhe ato pamje në vazhdimësi, sepse morëm në ca pamje nga ajo dit. Kishte shumë... spektakl, kishte shumë tëftuar apo që të djekën? Po, kemi pas shumë tëftuar dhe e vrejta se aty derisa isha tu e shfaqa talentin. Gjithë publiku bërtisnin dhe vrejta se
është diçka e veçantë, po edhe pse unë ndjej që shembull është diçka që e kam qef, e bëj me pasion, kështu thjesht, nuk më duket pale diçka. Po, po kur bëjmë një krahasim ndoshta me ato fillimet e para, vitin e parë kur ke nisur me këtë pasion që ta shfaqesh edhe para njerëzve, e ndjen që ke ndryshuar dhe je përmirësuar më shumë? E ndjej vetëm guximin edhe pak më të madh, domethënë se sepse kam për krajën e djemve, domethënë të klubit ton që i kemi, edhe në përgjithësi jam prit mirë nga ana e gjithë shkupit, po flas ku mblidhemi. Për atë çka fillimin e kum pas vështirë se thesha nuk e di çka më pranu si femër. Mirë po, faleminderit që nuk kam asnjë koment negativ ose ndonjë shtypje. Nuk e di. Po familja, si e kanë mirëpritur këtë pasion të shfaqur tëndin? Me të drejtën, nana pak ka... Skeptike, a? Po, mose nuk bën, ose ke fëmijë, ose disa mendime normal që e ka gjithmonë, që në nalë që e ka, të më thonë. A ishe cilë ka qenë shpejtësia me madhe që ke arrit të vozisësh? Kanë qenë gjatë udhëtimit që jam këthej prej Zvicrës, 250-260. Unë e mendoj se është një gabim aty, përshem po du me cekë se kjo është diçka gabim. Do më thonë, unë e pëlqej shpecin. Mirë po tash kum hullumtu dhe resa kum zbulu që muj më shfaqë dikun edhe muj me fitu, pse me reziku jetën kështu të kanë se me marë pjesë dikun, me marë diplomë dhe me përfaqësu shkupin. Në thua ishe vetë në këtë shpejtësi? Është Andraja me përfaqësu shkupin, shkupianët, këmi të regu që jemi edhe në diçka. Po jo, në këtë mënyrë vetë se je duke na përfaqësuar, me që je vemre vetë me shqiptare, pa dyshim. Kjo emocion e pak ka njerë kur të plasë, po nuk e di. Jo, është shumë e veçantë kur e dim që të kemi femrën e vetëm shqiptare me gjithë këtë guxim. Po, në thuaj na, shpejtësia ishe, ke qenë vetëm apo me dikën në vetur? Kam qenë me burin, dhe zakonisht përshemullotoj me bashkëshortin, e falimderoj shumë publikisht që është krau e jemi djatë, edhe në tjetër në anë e kam vlaun. Më përgjithësi gjithmonë ullotojmë bashkë, në tre, edhe i kam këshillat të dyve, do më tonë si djemë, si me shkuj që e kanë jetën. Kër jam konë me ata dy, do më tonë kena testu dishka, ose në u ka shlumë do një veturë dhe më kanë thonë bësja lësha. Edhe pëse unë ndështë në qatë moment, këmë pas pak frikë, po prape këmë marat gudimin atyve dyve dhe sa ko mujtë. Ke vazhdu. Cilat janë rrugët që të pëlqejnë dhe i vozit me më shumë pas janë? Rrugët, autostradat, në male? Autostradat, për atë shkak edhe jam të pregadit di shka, ta shte e kom cikë me një emision që kam e marë pjesë në për drifte dhe ja e rrdi ralla, ta jam shfaq hera parë. Ta shka mu pregadit edhe për gara qpecis, që presoj që kam e arrit edhe atë qëllim, po prese nuk shkojnë gjithë të punë sa ta flasë edhe me bo. Nga dalë, po me bo si sakt. Ku do mbahen këto gara? Garat e shpecis janë jashtë në Kosovë, të më thonë, shpresoj që si shpejti kam qef, po, edhe duat jeme para femër shqiptare. Mendoj se është një Macedonë aty, po nuk jam e sigurt, nuk e di me sa kam dëgju, por unë do t'jeme para shqiptare. Me veturën tënde gjithsesi, apo jo? Po, po, kam veturë driftit, veturë tuning që modifikoj, të më thonë, që të vetë mendoj që ka mujë mi bodi shka ndryshe, janë idejat e mija, edhe tash jam të mendu për veturën garave shpecisë. A ishe përmend dhe para prakish para se të fillojmë bisedën se këtë veturën amerikane e ruan si sytë e balit, si dy fëmijët e tu që i ke. Po, ata fëmijët i kam prioritet, kur vjen punat e vetura që e kam për zemër, edhe rritë e shiku gjithmonë, o, mëse këmë prejkë dikun. Aja është, nuk e di, që është të e kam. Okej, dhe më thënë ka që pasion të madhë për veturat, po... Ke pasë kushte financiare për t'ja dalë dhe për t'i bërë këto vetura, sepse këto janë të shtrejta? Po, mendoj se kemi punu maksimum me bashkëshortin, edhe më herët isha dhe pak ndikume nga mesajët ose komentet negative, po t'ashti jo. Më herët në fillim e kumë pas pak pik do, për shkak se në nëshmimi bashkëshortit, ose familjes, ose tollave që janë argju së koti. Unë mendoj se, për shemull, jam krenore me bashkëshotin që është ka qenë edhe pjestare ushtrisë qlirimtare.
ndjena keq nëse më ofendon dikush, normal. Po me kohë kanë më kuptu krejt që jemi një çift që e përkrajmë njëri tjetrin shumë. Edhe nuk edhe thjesht ai din talentin tënd, përderisa ata ka lejuar, ë, që ta edhe din, që ta shfaqësh para gjithëve. Edhe më përkra shumë. Shumë mirë. Më thuaj kjo vetura e amerikane, sa kuaj fuqi është? Dallon shumë nga ato të thjeshta? Jo, nuk dallon shumë. Është motor i vogël, në fakt nëse besoj që se kupton ti në spot, besoj që publiku ka më kuptu. Është motor i vogël në krahasim me atë makinë që duket shumë e madhe, është 3.5, do të thoni ka 290 kuaj fuqi kështu të vetat, po i kena modifiku pak dhjetë, pedale, pak disa sende që ja kena vënu, do të thoni ka arrit 300. Për dallim nga neve femra tjera që dim të vozisim, po nuk i dim të detaje. Unë kjo është një plus për ty, makinën time, di, po mund... Kjo është një plus sepse nuk mbështesh në rrugë asnjëherë, e din se çfarë ka vetura. Edhe për atë shkak mendoj se në këtë sport nuk ka dallim gjinia, për shkak se shpesh e vrej një koment kjo keri është për burra, ri më super ti ose diçka. Unë mendoj se është edhe për gra, se nuk ka dallim këtu, se është diçka që i duhet njërit njëtën e përdyqë me kartë koha tani për këtë gjë. Nëse të ndodhë dishka rrugës, pëse të ndaloj ditarë... Talentin mu të kete dhe gruaja dhe burë kështu që është... Në aspekt talenteve, diturisë, drejtate barabarta janë, mendim jem... Pa dyshim. Gratë mund t'jenë edhe më të talentuara në ndonjë aspekt. Pa dyshim. Mendon që e ke thyer akullin në qytetin e Shkupit për dalë femra e vetme driftere dhe që tani më mund të shtohet interesime dhe nga ndonjë tjetër që ka talent? Unë mendoj se po... Gjithë kënë ku shkoj, heja jeti që ajo gruja ma bojnë, po mendoj se nuk mundet se cili me vazhdu këtë sport, se pyte pak maret për finansat, dhe më thonë, shohë që punoj ke, e ka profesionin e vetë që punon firmë, Zvicër, tani kena punu bashkë me vetura prej Zvicre si kemi sjellë këtu, dhe më thonë, kemi bashkë punu, edhe une këtu që e këmë dheqë biznesin tamë. Jena mundu, do më thonë, kena gjetë një farë balanse me pas edhe për bëmirësi, edhe për andrat e mija, sepse kjo sport për shemë kërkon shumë, mirë po nuk e ki pa tjetër shemë gjithë ditë. Është njëherë në vetë që kemu paracit për shemë dhënë në klubin tim. Ose nëse... Ajo është dëshira jam nëse shkojnë Kosovë, Shqipëri... Po pjesë marje dhe përgjara. Besoj që do të marrë pjesë edhe në Shqipëri me drift, nuk e di, është më pëlqejnë atje të nëna Shqipëri, më marrë pjesë është pista ma e modhe. Po je informuar se ku organizohen, kur organizohen këto driftesi në Kosovë dhe Shqipëri? Dhe ka më shumë klube se sa të ne? Nuk e di për Kosovë, Shqipëri, për klube, vetëm se e di njifemi me Kosovar, me Shqipërijës, Serbijës, kemi krejt rasat, mendoj krejt shtetet, jemi të bashkum këtë sport, nuk kemi dalim. Për gjitho informacion, ose komunikojmë në mes vetet, ose e shofim që më postohet një postim që do të ketë drifte, ose do të ketë gara qëpecis, do më thonë edhe para, thot aty që duesh të paracitesh, ale normali kemi ato taktikat. Sa është e vështirë që të bësh drifte? Veç talentit, qëfar duhet të posedosh? Guximin? Guximin, unë herën e parë kërë paraqita, guximin e kisha, se vetëm me pa ta provu shpesh herat atë punë, mirë po nuk e kam bërë në publik, do më thonë me publik rrethe. E kisha një farë frike, se pëthësha punë hikë, nuk e di, po mi pjesa e prapë me në për njerëz ose fmi, se zakonisht të ne janë pistat e... Nuk ka qenë e vogël, ka qenë taman, për mu. Po zakonisht kyqen me telefona ose me dishka dhe ki frikë. Ato mendoj se ti e profesionel, unë tash kam fillu. Nuk i kena kushtet këtu në shtetin tonë, për me arrit dishka dhe ma shumë, për shemë me trenu vetin, ose unë kom dalë, kom testu vetin, dykun,
po me frikë se po ndalë policia, ose po më thotë shajnë të bo, ose pengesat në komunikacion. Jo, rrethet, për shembull banimet ku gjinden. Kam qef tjem që fëmijët e mi triten me të edukum, do më thonë edhe ja ku më spjegu që kemi vende që mund të bëjmë këtë. Po, në jetën e përditshme jam shumë normal, jam gru, jam qika dikujna. Vozit shumë e kujdes? Po, vozit. Edhe pse ndonjëherë është puna me të gutme, po e shof për shemë kam vënesë në punë ose takim, edhe nëse është semafori hapt me zonë, nuk e bëja to, përshka këse e di që nuk lunë rol 2 minuta, 1 minutë, asë gjo. Kur është në pytja jeta e njerëzve. Po, dhe sidomos e fëmijeve. Po, në fundit po ndodhen shumë, po, edhe fëmijët janë në ditë sotet pak më të lëvizshëm, njëri do tjetë edhe shumë maj kujdeshëm. Po, ajshëm thuaj, e kanë trasheguar këtë pasion të ndinë edhe fëmijët? E ke vrejtur të fëmijët? Të djali i madhë po. Me që janë të rritur të anima dhe i din këtë gjera? Të djali i madhë po, edhe pse ndo njerë më këshillon, është 12 vjeç, po mundohet me më tregu se qysh me bosha, me bo, dhe unë veç e këshyre, po ja pranoj ata si këshill, e kam qef me abo qefët nga ti, se shof që, do më thonë, du tjeti i informum që këto bohen edhe me diploma, do më thonë, me fitimet kupave, që mos të bënë dikun jashtë gabim. Edhe për atë shka ke marrë me veti, që tjetë ndjeni për gjithë shka. Kurse djali e vogël, me të në drejten, i ka pasion motorat, edhe pse unë e i të si du, është paka edhe maj rezikshëm se Shvecia me vetur. Mendimi e më nuk e di. Pa, kur jemi të garat, përmende që do jesh pjesëmarrëse në Kosovë, por që dëshira jote është të marrësh pjesë edhe në Shqipëri. Ke pasur ndërkohë ftesa përveç Kosovës edhe nga vendet e tjera, ose edhe në vendet tjera të Maqedonisë për qenë pjesë ndonjë gare? Për Tuning Show kam pas ftesë për Bosnjë, për Nish në Serbi. Por që është mbajt në Serbia dhe në Bosnia, më duke të është mbaru, po isha në pregaditje të driftit e kisha prioritetat të arri qëllimin tim. Kështu që po, kam marrë pjesë edhe në vendet tjera, do më thonë, nuk e kam problem. Shpreson që një njëtarë me të navish këtu edhe me shumë kupa dhe suksese. Me thamë drejtën i kam një 13 kupa, po nuk gudzovam i prukit me mushtavolinën, sepse ato kupa janë për makinën, ose veturën, zdi që me thonë. Po, ato janë për modifikim veturës, do më thonë, dërisa e këm drejtë tuning, e këm shlu pak ma poshtë, ja kemi nëzirë gumat ma jashtë, ideat janë këmë të mija, i këm vëndu do si plastika anë është gjamavë, dritat ja kemi ndru, angel eyes ja kemi bo, edhe drita led ka në funi, ka zonin me tre modele, do më thonë tri lojet zona, këto me dëfikime i kemi bo, edhe për atë shkak edhe jam vlerësu se në kategorinë tema Amerikanë, do më thonë nuk jemi shumë, janë edhe disa klubet Maqedonëve që kanë do të shargjer kategorisë Amerikanë, do më thonë unë e kam më të modifikume pak. Edhe pësë ato janë pak më originalit, që kur që i kanë dëbleme. Pra ndaj është edhe me veçante jotja. Po vetura që vozit në përdiqëmëri, cila është ajshe? Është Chrysler 300. Edhe ajo është Amerikane. Edhe nuk është e vogël, e njëtë është e madhe. Po zot. Të lumtë. Je kështu person i guximshëm, jo vetëm në këtë sport, po përgjithësi karakteri jotë si është? Jam shumë ndjeshme nda njerëzve, prejkna shumë shpet nëse shofë dishka që dikush nuk mundet me bo. Ose nëse dalë me makinën që e ka mune për shemull, e ndjej një farë dëmpshurie nëse dikush nuk mund të ari. Edhe nuk mund të avëzis me shumë dëshirë. Se thomë dikush e ndërana, nuk e di, jam shumë tipi ndishëm, po në krasim për guximin e kam shumë. Nëse vendosit dishka me reziku, përshemë nëse është në pykje jetat dikujna ose dishka,
mundona maksimumin mas me ndodhë për kuj kur gjo. Ajshe, të falemderoj shumë që na dhe vërtet na përqove një energji shumë pozitive. Ishte shumë në atësi që të shumë nga afër, është e reapar që të takohemi. Unë të uroj shumë e shumë suksese. Të uroj të na përfatsosh jo vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri, por edhe ndërkombëtarisht si femra e parë shqiptare nga Maqedonia. Atë ide e kam që të jem përfatësuesja e parë shqiptare e Shkupit. Do më dhanë gjithë shka ka me bo për Shkupin. Për krajën tonë do e kesh, vazhdimisht. Falemderit shumë.